Pas përplasjes së Metës me policinë, vjen reagimi i Ramës, javët në vijim do mbrojmë? Kryeministri Rama paralajmëroi çudi ditët dhe javët në vijim, ndërsa tha se qeveria do t'i mbrojë shqiptarët nga çfarë që mund të sjellë çdo mbështetje e tepërt për ata që nuk e meritojnë një shans të dytë e jo më një shans të pestë. Në ditët në vijim, në javët në vijim, do të jemi në përpjekje për të mbrojtur në radhë të parë shqiptarët nga të gjitha çuditë e mundshme që mund të sjellë çdo mbështetje e tepërt për ata që nuk e meritojnë një shans të dytë e jo më një shans të pestë. T'i japur Saliut e Ilirit shansin e pestë është realisht të kthesh Shqipërinë prapa për të pestën herë. Kjo nuk do të ndodhë, por apeli im për të gjithë dursakët edhe si dursak është që mos e kursejni mbështetjen për ne që mos kursejmë asgjë për ju, u shpreh Rama. Deklarata e Ramës nga Durrësi vjen pasi kreu i shtetit pati një përplasje me forcat për policisë bashkiake në zyrat e FRD-së të Tiranës dhe paralajmëroi uniformat blu që nëse nuk zbatojnë ligjin do përfundojnë në këpucët e popullit si policët e Mubarakut. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, Jeto Shëndetshëm.